Rivuan nga një sëmundje të rëndë. Voglushit i është dëmtuar një pjesë e trurit, andaj duhet të trajtohet në Turqi. Nëna e tij ka nevojë për ndihmën e vullnetmirëve, pasi i duhen edhe vetëm 3000 euro për kontrollet e mbrojtshme. Zonja ka vendosur që të qëndroj anonime, por që të dhënat e saj e lidhur me të dhënat në kuptimin e gjirollogarisë dhe gjitha detajet e tjera për situatën e djalit të saj, 6-vjeçar, do na i thot vet në një linjë të drejtë për drejtë telefonike. Përshëndetje nderuar, mirë se vjen Kosova Today. Përshëndetje, mirë se gjeta, faleminderit. Atër, si është gjendja shëndetësore e djalit tuaj, 6-vjeçar? Gjendja shëndetësore e djalit është që rregon qaru, dhe me thunë, dhe të është, dhe me thunë, pjesa e trurit ju kanë dëmtu prej temperaturës edhe prej sulmeve të epilepsisë që i ka pas. Të më thunë, nuk është në gjendja asë me kuptum, asë me fol, asë me kur gjë heq, asë me ushqy mirë, të më thunë, këtë të në të rëzikshme që a janë, në të në amin shetë prej, djalit mi majtë sa ma largë, edhe është për një menë shumë gjendjet keqe. Po, që sa ko është në gjendit të tjilë dhe... Që 2 vite, do me thonë, është që 2 vite, e kom trajtu edhe në spitale, do me thonë, të shtetit, edhe në spitale private, po që nuk po shokur fa reagimit, e tjali për pozitiv. Do me thonë, komor deri një pik që tjali ti kanë qitë smi 6 vet, i kanë qitë hapa qëtësus. Imagino sa e të nashme mundet me kënë kjo. Dhe edhe kush ua dha shpresa se një trajtim dhe një shërim mund të gjindet në Turqi? Ua rekomanduar një doktor? Kom kontaktu me spitalin në Turqi edhe i kom pyt. I kom pyt edhe i kom tregu për gjendjen që është djali, ja kom sqaru paka shumë se dhe me thonë vetë nuk kom pas mundësi me shku. Ja kom sqaru paka shumë se që po bën djali edhe që më kanë thonë që ka. Edhe më kanë thonë që duhet marë personalisht me djalin me shku mi abu do analizat cilat i duhen për me dikë të sakt prej qkafit është u vuj djali. Por fëmëria ti e hershme ka qenë e mirë, e shëndosh? Edhe njëherë? Fëmëria ti e hershme ka qenë e mirë, e shëndosh, gjanja ti ka qenë regull? Fëmëria e hershme nuk mëj me thonë që ka qenë edhe komplet e shëndosh, se do me thonë një nonë, mundet me vritë se të mija e vetë nuk është mirë. Po do me thonë një mkonë me një familje që nuk të kanë kuptu për kur që heshe dhe pra ta shtyve jam edhe ta shtjetë i vetën me thmi. E burit apo nuk për kuptoj qartë? Pse nuk e kanë kuptuar? Po të burit, që unë të më thonë një mendonë dhe jetoj vëqvesën me 3.000, dhe më thonë kujtis në vëqvesë për ta. Edhe nuk më ka kuptu kërkush edhe nuk më kanë lonë me, të më thonë me kërku diqka, se nështë ta ma heret kështjen edhe pak ma e letë me gjithë që qa është problemi. Dhe me gjithë të sfit që keni me djallin gjarë gjithë qarë, bashorti nuk ju gjindet? Jo, asë nuk kam kontakt, asë të më thonë nuk gudzoj, asë me telefonu, asë me lajmru për kur gjës, se unë ndina e rëzikume, se të më thonë 7 vjetë kom jetu në dhunë. E të njerë, ju nuk ndjeni lirë të i drejtoni është bashkëshorti tuaj për situatën e djalit, sepse ju kërcënon? Ju, absolut nuk uzoj hitë, sa e më kërcënon, edhe do më thonë është në gjendje me bu, nështë adhe diqka kundër meje, që mus me bu publike se që ka ndodhë. Da i vazhdojnë të ju kërcënoj, ndonë se ju e një të ndarë? Po, edhe jemi të ndonë, do më thonë këmbo ordër mbrojtje, i kom me dokumenta dhe jemi në gjyko, do më thonë jemi të e pritë procesin e fundit për që shi vendosë gjykata se qa me bo, që shu qa kam vendosë, dhe më thonë besimin e fëmijëve e komun, po kështu nuk ndihna e sigurt, se në qdo moment mundet me ndodhe dhe me e keqa për ti. Dhe autoritetet janë të njoftuara për kërstime që ti vazhdojnë të merë, ndosë a e ka një ordër mbrojtje? Po, kanë qenë të informume, do me thonë i konfirë dhe policinë, se më ka ardhë në 12, një të natës më ka ardhë të shpia, do me thonë të familja njëherë, ku kom jetu, edhe i konfirë policinë, i kom thonë që më ka ardhë të dera. Edhe u ardhë polici, do me thonë një nërë policia patrola, edhe më kanë thonë atë ka hi mrena. Në shlumë, mrena nuk ka hi, të shpo për diri sa vjen të dera, unë e një vetën të rizikume, se unë e disë që akom përjetu ma herët. Po që ka ke përjetu? Dhunë fizike. Uroj shumë që kjo hapësirë që ne po krijojmë për voglushin të në 6-vjeçarin, me të vërtet grumbullohen këto para që duhen, edhe njerë për gjithë shikuesi që puna shohen e kran tashmë janë dhe dhënat e zonjes, ku ju mund t'i deponohen një para tuaja për t'i ndalë në ndim, për smundjen që ka 6-vjeçari i saj e që duhet në